Kandidati i koalicionit opozitar për bashkinë e qytetit të Kavajës, Zoti Fisnik Qosja, zhvilloi këtë të premte një takim me forumin e grave. Gjatë fjalës së tij, Qosja kujtoi një fragment të një ushtari, i cili i konsideronte gratë Kavajëse rebele, që nuk tremben para asgjëje. Ai pati dhe një mesazh për drejtoreshat dhe mësuese, të cilat i bëjnë presion nxënësve, që do mos shkojnë në fushatat e Partisë Demokratike. Kam një thirrje për një grup shumë të vogël drejtoreshash apo mësues, që i bëjnë presion mësuesve apo i shantazhojnë që mos shkojnë nëpër mitinge apo t'i marrin mitingjet e Partisë Socialiste. Unë di të them që koha juaj ka mbaruar, edhe 10 ditë Kavaja do të rregoj venin. Ndërkohë, deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani në takim akuzoi administratën e qytetit të Kavajës dhe patronazhistët se kanë marrë apartamentet e familjeve në nevojë. Të gjithë, e shumë të them gjithë, pothuajse pjesa më e madhe e administratës aktuale të Bashkisë Kavajës, patronazhistët e Partisë Socialiste kanë marrë apartamentet që u takojnë familjeve në nevojë. Po pse? Por këtë do votojnë qytetarët e Kavajës që të marrin me këta dhe të marrin shtëpi secili për militantët e vet dhe ndërkohë pamundurit t'i lënë ashtu siç janë. Pritmat e zonjave sot atë kur ishim tek pallatet e ndërtuara me donacionet tuaja. Pra këta vjedhin edhe fatkeqësi dhe kemi thënë që këta janë ai tut vet fatkeqësive.